A kishte ndonjë tendencë për të shmangur edhe kontributin e ish-kryeministrit, ish-presidentit zotit Thaç? Ta një urnë me ndoj që në rastet e tila do të vlerësohet kontributi që do njërët. Edhe kontributi presidentit Thaçi, përkat që është Thaçi që kryu ministrë i vendit, sepse aja të reka ledzuar deklaratën e pavarësisë. Edhe kontributi presidentit Fatmir Sejtiu, edhe kontributet e gjithë atyre që kanë ndihmuar, kanë punuar për pavarësinë, sepse historia nuk mund të rishkruhet. Mbi bazën e një mandati apo të qenunit në një moment të caktuar në qeveri ose në presidencë. Askush nuk mund të zhbëj faktin që në aktin e shpalljes pavarësisë ka qenë edhe Zoti Thaçi, ka qenë edhe Zoti Krasniqi, ka qenë edhe Fatmir Sejdiu si presidenti i vendit, pra ndaj unë bëndoj se meritat e tyre janë aty, kanë qenë edhe shumë deputet që janë sot deputet kuvendit të Republikës Kosovës, dje lexova se vetëm 6 prej atyre që kanë shpallë pavarësinë tani janë pjesë të kuvendit, pra ndaj kjo shpallje pavarësisë, vërtet, kjo 14 vjetuar nuk është tani rezultati vetëm këtyre 6-ve që janë kanë tani janë kuvend, po i gjitha gjeneratave, edhe atyre që kanë qenë para shpalljes, edhe atyre që kanë qenë shpallje, edhe atyre që kanë pasu pas shpalljes. A mendoni që edhe zonja Osmani dhe zoti Kurti e bën këtë qëllimshëm për ta shmangur pra kontributin për arsye në veçantë edhe të zotit Thaçi? Po tani për rastet e tilla, unë vlerësoj se duhet të ketë protokolle strikte. Dhe me edhe saj përket asaj se qëfar duhet të thuhet dhe qëfar duhet të prezentohet në një rast të tjil, edhe të asaj se si duhet të zhvillohet ceremonia. Dhe në këtë rast unë mendoj se edhe që është jetë e protokolle, ndoshtë edhe që është jetë e njerëzve që janë në krytë të këtyre institucioneve, nuk kanë qenë në nivel, por unë mendoj se duhet kemi kujdes në rastet të tilla, duhet të vlerësojmë punën e çdo njerit, çështjet e tjera janë themi situatat me cilat u ballafaquan tani edhe ish presidenti i vendit edhe ish vërtet dy kryetar të kuvendit që kanë qenë edhe zoti Krasniqi, zoti Veseli. Edhe zoti Veseli. Do të thotë kjo është situatë tjetër mirë, po kjo që është sot nuk mund të afshi atë që ka qenë që kanë qenë di as kontributin e tyre në luftë. Gjykata do ta bën punën e vet, por ne do të vlerësojmë veprat edhe kontributin e çdo njeri.